vërtet probleme, sepse nuk, domethënë, ishte çdo gjë sipas atyre. Edhe mbasi psikologu e pa, edhe gjithë një problem shumë të veçantë. Për shkak të traumës që këta fëmijë kishin kaluar për të ardhmen dhe për të nesërmen e tyre, ata kishin përsëri frikë se çfarë do të ndodhte. Edhe ai sugjeroi një zgjidhje shumë interesante. Tha, provojni dhe jepuni para se të flenë gjumë një copë bukë. Ta mbajnë në duar. Mbasi kanë ngrënë. Edhe ata e provuan. Para se fëmijët të flinin, mbasi kishin mbaruar gjithë aktivitetin, kur shkonin të flinin, ata u jepni edhe bukë me vete, u jepni diçka, u jepni bukë që ta mbanin në dorë. Edhe kjo dha një efekt të magjikshëm. Fëmijët ishin shumë të qetë. Edhe ajo çfarë ndodhi ishte sepse ata nuk kishin më frikën që nesër në mëngjes, ndoshta nuk do të kishin përsëri për të ngrënë sepse lufta do të shkatërronte çdo gjë. Vetëm siguria që ata kishin për ushqimin për ditën e ardhmë, për ditën e nesërme, ju dha një qetësi që nuk pa kishte dhënë e gjithë ushtria e aleatëve. Ajo që dua të shohim është efekti i bukës. Edhe ne në kulturën tonë shqiptare, edhe besoj jo vetëm shqiptare, por në gjithë pjesën, le të themi lindore, pak a shumë të botës, e kemi këtë efektin e bukës. Domethënë një pa bukën sikur nuk na shkon poshtë, domethënë tavolina, gjella, çdo gjë. Edhe madje edhe ne kur e ftojmë njëri tjetrin ose kur flasim për të ngrënë një vakt, nuk i themi hajde ta ham drekë ose hajde ta ham darë, po hajde ta ham bukë. Nuk është se ham vetëm bukë, sepse tavolina tona janë plot, po i themi hajde ta ham bukë. Domethënë këtu është buka ka këtë lloj efekti nëpër traditën tonë. Edhe në Izrael gjithashtu, edhe në kohën e Biblës, që në historitë e Biblës që lexojmë, buka ishte element shumë i rëndësishëm. Edhe në atë kulturë, buka kishte pothuajse të njëjtën lloj, le të themi, autoriteti, që përfshinte shumë gjëra brenda saj. Kështu që Bibla flet shumë, edhe nëpër historitë e Jezusit, nëpër Ungjillin e shohim që Jezusi flet për të ngrënin goxha. E shohim Jezus që shkon dhe ha me njerëz të ndryshëm, bisedon dhe tregon shumë gjëra të lidhura me ushqimin. Po një nga historitë shumë interesante që ndodh tek Gjoni 6, një mrekulli që besoj ndoshta të gjithë kemi dëgjuar është shumimi i bukëve. Edhe po e them shkurtimisht, ndoshta që jemi në të njëjtin hap, që çfarë po ndodhte. Jezusi kishte rreth 2 vjet që kishte filluar shërbesën e vet. Edhe pak a shumë njerëzit e njihnin tani, kishte shumë dishepuj dhe gjithashtu shumë njerëz që e ndiqnin, për shkak sepse kishin dëgjuar për mrekullitë e tij, kishin parë ose kishin dëgjuar për shërimet, për shonjat e mëdhaja që kishte bërë, kishin dëgjuar mësimet e tij dhe dinin që ishte një person i veçantë. Ata dinin nga historia e tyre që pritej diku shumë i veçantë dhe ky dukej. Edhe në kapitullin e parë Gjoni na tregon që kur Jezusi shkoi në tempull dhe foli që shkatrojeni këtë tempull dhe unë për 3 ditë do ta rindërtoj, njerëzit nga mësimi kuptuan që ky ndoshta ishte ai që ai presin. Edhe gjithashtu historitë në vazhdim, domethënë prap njerëzit kishin një lloj pritshmërie për këtë Jezus. Edhe ishin duke e ndjekur me këtë lloj ndjenje. Dhe shohim në këtë moment një turmë e madhe mbledhur rreth Jezusit dhe mbasi ai mbaron së mësuari, pyet dishepujt e vet, "Çfarë bëjmë tani, si ti ushqejmë?" Edhe ata i thon, "Po para s'kemi, ne kemi shumë pak s'na dalin. Kemi 5 bukë, 2 peshë. Çfarë mund të bëjmë domun? Janë rreth 5000 burra që janë këtu." "Okej," tha Jezusi. "Merr bukën, falenderon, merr peshit, falenderon dhe u thot shpërndajeni." Dhe pjesën tjetër besoj e dini, të gjithë hëngrën. Jo vetëm që hëngrën, u ngopën dhe ngelën 12 shporta të pritës. Jo thjesht u ngopën, jo thjesht hëngrën, po u ngopën, madje aq sa nuk dua më. Ndalohet, dikush ta ndaloj se nuk ham dot më. Edhe ngelën 12 kosha të pritës. Mbas kësaj mrekullie, Jezusi largohet me dishepujt e vetë, edhe shkurtimisht ndodh një tjetër mrekulli në këtë natë që ai largohet, që Jezusi pasi i dërgon dishepujt e vet me varg për të kaluar në anën tjetër të detit, ai vet u shfaqet atyre duke ecur mbi ujë, edhe qetësohet stuhia dhe varga e tyre shkon në breg. Ai përsërisht duket edhe ata janë në anën tjetër të detit, edhe ditën tjetër në mëngjes, të gjithë njerëzit tani mbas kësaj dite të magjikshme, mbas kësaj mrekullie që pan, janë duke kërkuar, "Okej, ku je Jezus? Ku je tani të gjejmë përsëri?" Shkojnë në një vend edhe nuk e gjejnë Jezusin, shkojnë nga ana tjetër varkat, kërkojnë, shohin vetëm dishepujt që janë aty. "Okej, që nga ana tjetër." Hipin përsëri varkave, shkojnë në Kapernaum. Ishin duke kërkuar Jezusin. Shkojnë aty edhe e gjejnë. Kur e gjejnë,
Okej, më në fund gjetëm. Po, ajo që farë më bënë që di, është që pyetja që i bëjnë Jezusit. Mirë që nuk e gjetën gjithandej dhe panë që lëviste gjithandej, po nuk e pyetën fare Orestia Bore që i ka andej lëvize edhe erdhe këtu, po pyetja tyre ishte që kur erdhe? Vetëm për këtë ishin të interesuar. Ose ndoshta ata donin ta pyesnin si erdhe, por kishin frikë ta pyesnin. Ata kishin parë që ka diçka të veçantë te ky mësues, te ky profet, po ndoshta edhe nuk bonin dot pyetje shumë hapur. Si ja bon? Kush je? Realisht, çfarë do të na thuash me të vërtetë? Kështu që i bën një pyetje ndoshta kur erdhe. Edhe Jezusi, për të cilin Gjoni e përmend shumë herë që njihte mirë mendimet e njerëzve e atyre që dëgjonin. Ai e dinte çdo gjë që ishte në mendje në zemrat e njerëzve që ndiqnin. Jezusi i përgjigjet. Tek Gjoni 6, 26 dhe 27 do të lexojmë. Jezusi u përgjigj dhe tha: Në të vërtet po ju them se ju më kërkoni, jo pse pat shenja, por sepse keni ngrën nga buka dhe keni qënë të ngopur. Mos punoni për ushqimin që prishet, për ushqimin që mbetet, për jetë të përjetshme, të cilin do të aja biri njeriut, sepse mbi të ati do më thonë Perëndia vurivullin e ti. Ata e pyesin kur erdhe, edhe ju thot, ju më ndiqni sepse keni ngrën, jo sepse me të vërtet doni përgjigje. Ju përgjigjet me një përgjigje pa lidhje me pyetjen e tyre. Ose ndoshta kështu duket sikur është pa lidhje me pyetjen e tyre. Unë doja të ndalonin pak të kjo turm që ndiqte Jezusin edhe të shifnin pak ku jam unë ndoshta në lidhje me këtë turm. Unë e shoh veten time dhe si një nga mësimet e Jezusit dhe një nga mësimet e rëndësishme të Jezusit, unë e shoh veten time të ulur aty edhe duke dëgjuar mësimet e Jezusit, si pjesë e kësaj turme. Edhe dua ta di unë, si pjesë e kësaj turme, që kam tani më, ndoshta edhe 2 vjet që ndjek dhe kam dëgjuar shumë mësime, kam parë shumë shenja dhe mrekulli. Si po shkoj dhe po i afrohem Jezusit? Ata shkuan e kërkuan, ne ndiqnin, po si? Si i afrohem Krishtit, me çfarë pritshmërie? Edhe më godet shumë përgjigja që Jezusi ju thot. Edhe vërtet në vërtet po ju them se ju më kërkoni ose pa shenja, po sepse keni ngrënë nga bukët që dhe keni qenë të ngopur. Unë kur e lexoj këtë përgjigje sikur më godet në zemër se sa e rëndë është. Me të vërtet për këtë arsye po e ndjekun Jezusin vetëm sepse kam ngrënë bukë. Edhe besoj që këtu është një pjesë e një grupi mirë i njerëzve që shkojnë mbas Jezusit, që kanë informacion mbas Jezusit, për Jezusin. Kanë dëgjuar shumë shenja, kanë dëgjuar shumë mrekulli dhe shenja që Jezusi ka bërë. Jo vetëm atëherë, por edhe sot. Unë jam një prej tyre që kam parë në jetën time Zotin të bëj shumë gjëra. Më bekoi në kohë të mira, në kohë të këqija, në kohë varfërie, në kohë pasurie. Më bekoi kur jam mirë me shëndet dhe kur s'jam mirë me shëndet. Më siguroj një punë kur s'kam një punë, më siguroj të ardhurat për më shumë se sa kam nevojë, siguroj tavolinën time më shumë bukë se sa un kam nevojë, edhe të gjitha gjërat e tjera më shumë se sa un kam nevojë. Edhe frika ime është që a është kjo përgjigja që Jezusi do më japi mua sot? Që në fakt ti më kërkon, jo se ke parë shenja, po sepse ti ke qenë i ngopur. Edhe unë besoj që është një pjesë e mirë e njerëzve sot që shkojnë pas Jezusit, thjesht për të mirat materiale që ai siguron. Ose ndoshta jam duke shkuar pas Jezusit sepse Jezusi është një person që bënte bujë, edhe unë dua bujën. Jezusi ishte një person që bënte shenja dhe mrekulli, edhe unë dua shenja dhe mrekulli. Ai kudo që shkonte i mbante njerëz, le të themi në maja të larta me sensacion, me bujë, gjëra ndodhnin aty. Edhe unë kam parë që Jezusi në jetën time gjithashtu më ka bekuar me gjëra të fuqishme dhe unë dua që të ndodhin gjëra të mëdha në jetën time. Dua që Zoti të më përdori të bëj këtë gjë, të më shohin të puna, dhe të më shohin të shtëpia, dhe të më shohin të klagja, se si Zoti më bekon mua, edhe gjëra të fuqishme të ndodhin në jetën time. Pra vetëm në teci, vetëm nëpër majat e maleve. Jo nëpër luginë. Edhe shumë njerëz kërkonin vetëm sensacionin tek
vetëm sensacionit e Jezusit. Të gjithë kërkojnë diçka. Të gjithë këta e ndiqnin, ishte një turmë e madhe që ndiqnin Jezusin dhe kërkonin diçka. Të gjithë ne kërkojmë diçka, besoj. Kur dëgjojmë për Perëndin, kur duam të dëgjojmë për Jezusin, kur bisedojmë për Jezusin, kur ne lutemi, ne kërkojmë diçka. Edhe do të referohesh a një shprehje në fakt të Shën Agustinit. Ne jemi të krijuar, ne të gjithë jemi të krijuar me nevojën për Perëndin. Me një boshllëk në shpirtin ton, të cilin ama mund ta mbush veç Jezusi. Dhe çdo gjë tjetër është një mashtrim. Edhe rreziku për mua këtu është që shumë herë më duket që këto janë mrekulli që Jezusi bori. Më thënë, unë nuk po i krijoj vet. Kjo është buka që Jezusi më siguroi. Kjo ishte suksesi që Jezusi më siguroi. Kjo ishte puna që Jezusi më siguroi. Kjo është këto janë të ardhurat që Jezusi më siguroi. Edhe këto janë ato që e mbushin jetën time. Por jo. Zoti ka bërë një boshllëk në jetën dhe në shpirtin tonë që vetë se ai mund ta mbushë vet. Vetë se Krishti vet mund ta mbushë këtë boshllëk. Dhe jo gjëra që rrethojnë ato dhe vijnë bashkë me të. Edhe unë besoj që shumë herë si besimtari i devotshëm që jam, se kam shumë vite që vin kish, u bën shumë vite tani, di shumë gjëra, kam mësuar shumë gjëra, do të jem besimtar shumë i mirë. Duaj që gjithë më shofin sa besimtari mirë, shkoj të Jezusit dhe i them që, e qa duhet bëj unë tashi? Edhe kjo është bashkëbisedimi që turma vazhdon dhe bon me Jezusin. Okej, okay, shumë mirë e pam, ti bon, jep mësime shumë mira, pam që bore një mrekulli, nuk e kuptuam shumë mirë se qa deshet në thoshe me këtë përgjigjen, tani, ku e ke lafin, qa vepre të bojmë tjetër da? Qfar vepre duhet të bojmë ne? Qfar është vepre e Perëndis? Dhe tek 6:29, Jezusi ju përgjigj dhe u tha atyre, kjo është vepra e Perëndis, të besoni në ato që ai ka dërguar. Do shta është një përgjigje prapë shumë më e thjesht, që rëzon gjithë egon time edhe dëshiren time të mirë për të borë gjëra për Zotin. Vepra të cilën unë duhet të bëj dhe që Krishti për më thotë, është vetë të besoj tek ai si i dërguar i Perëndis. Dhe të besoj atë që ai thot, dhe atë që ai bën. Kjo është vepra më e madhe që ne mund të bëjmë. Nuk ka nevojë për një vepër për t'u afruar me Zotin dhe për t'i treguar Zotit se sa ndjekës të mirë jemi ne, edhe se sa shumë e duam ne dhe sa shumë gjëra mund të bëjmë ne për atë, por të besojmë në Jezusin. Tani, njerëzit që e ndiqnin Jezusin, thashë, ata kishin shumë informacion gjithashtu dhe nga historia e tyre. Edhe Izraelitët në ligjin e tyre dhe në dhjatën e vjetër që ne quajmë, ata e dini që ishte premtuar që një profet i rëndësishëm do të vinte. Një profet edhe Mojsiu vete kishte thënë që një profet i madh do të vi, një çlirimtar, një person që do vite do siguroj për Izraelin çlirim dhe shpëtim. Edhe ata e dini këtë gjë dhe kishin parë ca shenja. Po vetëm për të kthyer pak te historia e Izraelit. Unë kur e kam lexuar për vete për herë të parë dhjatën e vjetër, më ka bërë shumë përshtypje. Më ka bërë shumë përshtypje dy gjëra. E para, më ka bërë shumë përshtypje vepra e Zotit. Besoj që ju të gjithë e keni parë edhe tani ka dalë edhe film kinema, mënyrën se si Zoti nxjerr Izraelin nga Egjipti. Është madhështore. Mos u referoni tek ai film 100%, është më madhështore se aq. Më madhështore se ai filmi. Zoti nxjerr në mënyrë të mrekullueshme me shenja dhe mrekulli pafund Izraelin. Ku ka më të madhe, u hap deti. U hap deti edhe Izraeli shkoi me ata. Ata kishin nevojë për bukë dhe Zoti u jepte bukë. Ata kishin nevojë për ujë dhe Zoti u jepte ujë. Ata kishin nevojë për çfarë do lloj gjëje dhe Zoti u jepte. Ishte madhështore mënyra se si Zoti vepronte. Edhe kjo është një nga gjërat që më ka bërë shumë përshtypje mënyra se si Zoti vepronte. Edhe e dyta që më ka bërë po aq përshtypje është që po si ka mundësi mbasi u hap deti. Edhe kjo ka ndodhur vetëm një herë në histori. Nuk kaluan 48 orë, edhe njerëzit e harruan, filluan të ankoheshin. Zoti u dha ujë nga shkëmbi,
Edhe nuk kaluan shumë kohë, edhe ata u ankuan, thanë që më mirë të kthehemi pranë brava, ne s'po vemi as sekundit të vdesim shkretir. Zoti u siguroi për të ngrën, edhe ata prapë u ankuan, pastaj shumë shpejt thanë, oh, lere, s'që nga gjëfare, ne duam të kthehemi brava, nuk ti Mojsi po na shkatron, edhe nuk e dim kush është ky Zoti ku po shkojmë. Zoti bënte një shenjë dhe një mrekulli të fuqishme, edhe ata ishin shumë të entuziazmuar për një moment, pastaj nuk kalonte shumë kohë, oh, do kthehemi brava. Edhe ka menduar në fakt që këta kanë qenë të çmendur, këta nuk e di çfarë pas kanë qenë këta izraelitë, nuk kuptokan gjë, çfarë ndodh. Por sot, pasi kanë vetë disa vite në besim, shoh veten time të bëhet një të njëjtën gjë shumë herë. E shoh veten time shumë të ngjashëm me izraelitët. Sepse Zoti më ka treguar dhe ka bërë aq shenja dhe mrekulli në jetën time, sa unë duhet të besoja tashmë verbërisht tek ai. Por prap mbetet vetëm momentale dhe për pak kohë, siç ishte për izraelitët, edhe prap unë kërkoj diçka tjetër nga Zoti, sepse ajo e harrova, iku ajo. Unë dua një gjë tjetër tani. Ti më sigurove dje Zot, okay, më siguro po unë dua një gjë tjetër sot tani. Okay, ti më sigurove edhe këtë, po unë dua edhe këtë. Sa ajo iku. Po unë dua edhe këtë. Unë dua edhe këtë. Unë dua edhe këtë. Edhe prapë të gjitha këto që Zoti bën në jetën time dhe ka bërë në jetën time, nuk janë prapë mjaftueshëm sepse unë dua gjëra të tjera që Zoti të bëjë në jetën time. Edhe i harroj ato çfarë ndodhin. Zoti në dhjetën e vjetër i siguroi Izraelit për 40 vjet në shkretë të tjerë, çdo ditë bukë, manën që vinte nga qielli. Çdo ditë ata hanin bukë fala që vinte nga qielli. Edhe tani këta izraelitët e dinin këtë histori. E kishin dëgjuar edhe njëni mirë si histori. Kështu që e lidhën pak me atë çfarë Jezusi po bënte, thanë që mos ka ndonjë lidhje këtu me këtë bukën që tina dhe dje, me atë që ne kemi lexuar në historinë me Mojsiun. A do të na tregosh diçka, çfarë po bën? Ku po shkon? Çfarë është mësimi që do që të na japësh? Edhe në fakt Jezusi ju thotë tek Gjoni 6:33 deri 35. Sepse buka e Perëndis është ai që zbret nga qielli dhe i jep jetë botës. Atëherë ata i thanë, Zot na jep gjithmonë atë bukë. Okej. Okay. Dhe Jezusi u tha atyre, unë jam buka e jetës. Kush vjen tek unë, nuk do të ketë më kurruri dhe kush beson në mua, nuk do të ketë më kurretje. Tani, vetëm një kapitull më para, tek Gjoni 5, Gjoni na tregon faktikisht që Jezus shkon te gruaja samaritane, edhe bën bisedën për ujin e gjallë. Dhe kur ai tregon për ujin e gjallë, ajo prapë thotë që ma jep këtë ujë ta pi. Edhe ai thotë, jo, nuk është kjo. Edhe shohim që më përpara Jezusi flet Nikodemit dhe i thotë që një person të hyjë në mbretërinë e Perëndisë duhet më parë të rilind. Edhe ai thotë që si mund të rilind një burr plak? Edhe Jezusi thotë, nuk e kam fjalën aty. Edhe Jezusi po thotë, buka e gjallë është ajo që vjen nga Perëndia, që zbret nga qielli. Kjo bukë i jep jetë botës. Edhe ai thonë, "Na jep këtë bukë." Edhe ai thotë, "Jo, nuk po them këtë." Buka e Perëndisë nuk është një send. Nuk është një vepër. Nuk është diçka. Por është një person, edhe ky është Jezusi. Edhe ai thotë, "Un jam buka e jetës." Edhe e lidha pak me historitë, domthonë sepse do ta shohim edhe pak më vonë me atë çfarë Jezusi u thot në vazhdimsi. Jezusi më vonë vazhdon bisedën përsëri në lidhje me bukën, sepse ata ishin shumë të lidhur me këtë histori, me çfarë profetët kishin premtuar. Edhe tek vargu 47 deri 51, në të vërtetë po ju them, kush beson në mua ka jetë të përjetshme. Unë jam buka e jetës. Etrit tuaj hëngën manën në shkretëtir dhe vdishën. Kjo është buka që zbret nga qielli, që një mund të hajë e të mos vdesë. Unë jam buka e gjallë që zbriti nga qielli. Nëse një ha nga kjo bukë, do të jetojë për jetë. Buka që unë do t'i jap është mishi im, që unë do t'i jap për jetën e botës. Edhe Jezusi po këmbgul fort tani. Në historitë e para pam që ai e kalon këtë. U jep një mesazh dhe nuk vazhdon diskutimin. Në këtë rast Jezusi ndalon këtu. Dalon dhe u a thot disa herë, po ta lexoni të Gjoni 6, ta lexoni përsi, ai u a thot disa herë, un jam buka e jetës. Un jam buka e gjallë, un jam buka e jetës.
vetë se unë jam buka e gjallë, edhe kush ha këtë bukë do të ketë jetë përjetshme. Nuk lë vend më për diskutim. Ata filluan të diskutonin midis tyre, turma që, "O çfarë po thotë ky?" Unë, "Jo, e ka mirë, jo se ka mirë, jo se kështu thuhet, jo po nuk thuhet kështu." Edhe po diskutonin midis njëri tjetrit, dhe Jezusi e përmend disa herë, "Nuk ka diskutim. Vetë se kjo është buka që jep jetë. Buka që vjen nga Perëndia dhe unë jam buka e jetës." Edhe unë besoj që është shumë e rëndësishme për të kuptuar që vetëm përmes Krishtit, duke besuar dhe pranuar sakrificën e tij në kryq, ne kemi jetë të përjetshme. Edhe Jezusi u përmend dhe u thotë që në fakt u thotë duhet të hani bukën, duhet të hani trupin tim dhe të pini gjakun tim. Edhe kjo është skandaloze. Kjo është e rënd të hash trupin e një njeriu edhe të pish gjakun e tij, sidomos në realitetin e tyre ku kjo ishte një shkelje e rënd. Ata nuk duhet të hanin absolutisht mishin e njeriu, bëshin kanibal, pas të pinin gjakun, as të kafshëve, sepse në gjakun ishte jeta. Kjo ishte komplet e ndaluar. Dhe ata thanë, ti e komplet, dhe më thënë, duke folur çdo gjë jashtë të lloj logjike. Po vetëm duhet të kujtoj që, edhe si që Jezusi vetë e thotë më poshtë, nuk po flasim fizikisht. Kur Jezusi ja shpjegoi Nikodemit dhe i tha, duhet të rilindësh që të fute, që të hysh në mbretërinë e Perëndisë. Dhe i tha, si të rilind? I tha, jo, nuk po flas fizikisht. Edhe kur ishte në tempull, i tha që shkatrojni këtë tempull dhe për 3 ditë unë do ta rindërtoj. Edhe ata i thanë, u deshën 40 vjet, si do ta bësh për 3 ditë? Jo, po fliste për tempullin e trupit të vet. Për ujin e gjallë, i tha, jo, nuk po flas për ujin e pusit, po flas për tjetër ujë. Edhe në këtë rast, nuk po flasim që ata të hanin mishin edhe gjakun e tij. Edhe Jezusi u thot më poshtë, këto fjalë që po ju them janë frymë. Nuk po ju them fizikisht të hani. Edhe unë besoj që nga njëherë fjalët që Jezusi thot, nuk e di si ju duken ju, po janë pak të vështira për të kuptuar edhe për të pranuar. Thjesht me një amen dhe aleluja. Edhe besoj që shumë nga këta njerëz që po ndiqin kur e dëgjojnë këtë thanë, okay, kjo është shumë. Tani, në më thënë, kemi dëgjuar shumë sime, kemi dëgjuar shumë gjëra që ke thënë, po kjo ishte maksimumi edhe më mirë për ne të t'japim dorën këtu edhe të ndajemi si miq. Ti je, ne jemi për paqen, ti që nge për dhunën, vla, ne si jemi në këtë rrugë, ne duam të jemi mirë, kështu që më mirë të largohemi. Edhe shumë nga njerëzit besoj që kishin dëgjuar edhe mesazhet që Jezusi kishte thënë para, që kush më ndjek mua, duhet të marrë barrën time. Kush më ndjek mua të marrë kryqin e vet çdo ditë të më ndjeki. Edhe tani po ju flet për vepra akoma më të mëdha dhe më të frikshme. Edhe shumë nga ata që e ndiqni Jezusin u larguan. Edhe ai shkon tek dishepujt dhe i thot, "Po ju çfarë doni të bëni? A doni të ikni dhe ju?" Jezusi nuk u turhoq dhe nuk filloi që t'i shpjegonte, po shif se e keni keq kuptuar, se nuk është tamam kështu, domodin mos e merrni kështu tamam. Ju tha, "Jo, a doni t'ikni dhe ju? Ç'a doni të bëni?" Jezusi nuk u turhoq që kjo është e vërteta, edhe dhe shpëtimi vjen vetëm përmes Krishtit dhe përmes sakrificës së tij, të cilën ata e kuptuan, siç Gjoni thot, vetëm pasi Jezusi kishte vdekur dhe u ringjallur në gjithë në qiell, ata i kuptuan të gjitha fjalët. Por edhe në këtë moment, çfarë është për inkurajimin ton, edhe për të na nxitur, është përgjigja e Pietrit dhe dishepujve. Ata i thanë, "Jo, ne edhe unë them që megjithëse nuk i kuptojmë të gjitha gjërat që po na thua, se ishte qartë që ata si kuptonin të gjitha gjërat që u thonte, por ne kemi kuptuar një gjë kryesore ama, që ti je Krishti, biri i Perëndisë. Ne kemi kuptuar këtë gjë." Edhe kjo, mua m'jep zemër për diçka. Shumë të rëndësishme, sepse shumë gjëra ndodhin jetën time të përditshme që unë si kuptoj. Që pse Zoti bën kështu? Pse Zoti bën ashtu? Po pse e that këtë? Po pse e bori atë? Po pse vdesin fëmijët? Po pse vdiq ky? Po pse nuk vdiq ai? Po pse ndodh kjo luftë? Po pse ndodh ajo? Po pse nuk ndodh kjo? Po pse Zoti bën kështu? Po pse Zoti nuk bën ashtu? Edhe këto janë pyetje që i kam unë, mi bojnë shumë njerëz kur bisedoj.
E eu them, nuk e di, po unë di një gjë, që Krishti është biri Perëndis. Edhe ai ka fjalë të përjetshme. Edhe ai ka jetën e përjetshme. Edhe unë besoj që ky është qëllimi kryesor i gjithë pasazhit dhe edhe çfarë Jezu po këmbgul dhe po ju thot në këtë pasazh. Edhe po përpiqet t'u tregoj që ju mirë që keni parë të gjitha këto shenja dhe shërime, edhe keni ngrënë bukë, edhe jeni ngopur, edhe mirë keni bërë, por duhet të kuptoni diçka që qëllimi kryesor i ardhjes së Krishtit në tokë është që t'na shpëtojë ne nga mëkati. Na shpëtoj ne dhe të shpëtoj të gjithë botën, sepse ai tha, ky është trupi im i dhënë për të gjithë botën. Dhe ky është mesazhi kryesor i jetës edhe i vdekjes së Krishtit në kryq, që të na shpëtojë ne nga mëkatet. Sepse ky është problemi ynë kryesor. Shumë herë te grupi jonë kemi biseduar për këtë gjë. Edhe dua të them që kjo është e vetme gjë që mbetet në fund ditës, sepse shumë herë nuk e pranojmë. Na duket që problemi jonë është komplet diçka tjetër dhe Zoti duhet veprojë në diçka tjetër. Ata mendonin që problemi i tyre ishte diçka tjetër dhe doni ta bunin Jezusin mbret. Doni ta bunin mbret se ky tani mund të shëronte. Ky tani kishte fuqi të bonte gjërat, të pushonte stuhin. Ky kishte fuqi që t'u jepte buk falas. Ky e meritonte ta bunin mbret. Ku ta gjësh? Një person që të zgjidhte gjitha këto lloj hallesh. Por nuk ishte ky problemi i tyre real. Edhe nuk është ky problemi jon real. Vështirësit tona fizike dhe vështirësit tona materialiste nuk janë problemi jon real. Problemi jon i vërtet është mëkati. Edhe Jezusi erdhi për të zgjidhur këtë problem, për të shkatëruar ne nga mëkati, edhe ky është mesazhi i tij. Për këtë kam ardhur. Fokus, njerëz, fokus, ky për këtë kam ardhur. Harojeni bukën, është shumë mirë që hëngrët. Tani vetëm një ndërhyrje të shkurtë, kjo është që Jezusi nuk është se thjesht foli në teori. Edhe nuk janë dhjente tani se që halë është a probleme që kishin njerëzit. Jezusi njitë shumë mirë problemet e tyre dhe mendimet dhe çdo gjë. Edhe mua më bën shumë përshtypje që këtë mesazh kaq të fortë dhe të fuqishëm, u adhan pasi kishin ngrënë. U kishte treguar që unë mund të siguroj për nevojat tuaja, çdo gjë. Zoti nuk është një person që, Jezusi nuk është një person që flet bukur për anën fetare të jetës tonë. Ashtu që ai ka premtuar dhe ne e shohim në jetën e tij, ai siguron për nevojat tona. Ai siguron për të gjitha nevojat tona, për të ngrënë, për të pirë, për të veshur. Dhe për mbi këtë ai ndërton. Dhe thotë që problemi juaj është më thellë se kaq, nuk ka marrë të zgjidhë atë problem. Edhe sa herë që mendimet të tilla vinë në mendjen time, edhe përpiqem të ndaj, edhe me njerëz që më rrethojnë, me Fabin e kemi biseduar dhe së fundi është një ajo çfarë dua edhe i them vetes time është që në fund të fundit ne thjesht jemi shtektar në këtë botë. Edhe është për të mbajtur fokus. Mos të harrojmë mbas problemeve të vogla të përditshme. Edhe Jezusi po thot, ju po kërkoni ushqim që prishet. Unë po ju them, punoni për ushqim që nuk prishet. Në jetën time shumë herë fokusi kryesor është gjërat materiale që dua të arrij me jetën time. Gjëra materiale si një shtëpi, një makinë, rroba më të bukura, sukses material, punë më të mirë, sukses ngritje në karrierë, të gjitha gjërat që prishen dhe nuk qëndrojnë në mbretërinë e Perëndisë. Dhe gjërat që nuk do merren me vete. Edhe jam thjesht tektar dhe Bibla flet që ne jemi thjesht tektar dhe duhet të ngrem fokusin ton tek gjëra dhe tek ushqim që mbetet për jetë, thot Jezusi. Jo tek ato që prishen, por tek ato që mbeten për jetë. Tani për të kthyer tek pjesa e bukës, shkurtimisht, unë besoj që pse Jezusi po e thot këtë në lidhje me bukën dhe të ngrënit bukën, është sepse në trupat ton fizik buka është ajo që na jep, na mban gjallë. Nëse ne sam bukë, ne vdesim. Duhet ta ham bukë në mëngjes, në drekë dhe në darkë, ham 3 herë bukë, domethënë se kemi nevojë të ham edhe të ndihemi mirë fizikisht dhe me energji. Po frymërisht, çfarë ndodh me ne? Si mund të jemi ne frymërisht të gjallë dhe të jetojmë frymërisht dhe të kemi energji dhe fuqi çdo ditë? Vetëm përmes Krishtit dhe duke e bërë Krishtin pjesë të qenies tonë.
Jo shtesë të informacionit tonë mendorë se sa i fort dhe sa i madh dhe sa gjërat mrekullueshme më bëj Krishti. Por duke e bërë pjesë të qënjes tonë, edhe a i tjetë energjia dhe fuqia jonë e përdiqme, që ne të rritemi dhe të jetojmë për jetë shpirtërisht. Duke këtyre përsëri të këturmat që e ndishin Jezusin, dhe doja që përsëri të shikonin vetën tonë ku jemi ne në lidhje me informacionin që kemi dëgjuar dhe që kemi marrë, deri tani, sa herë mund të kemi qenë dhe sa herë mund të kemi dëgjuar për Krishtin. A është ky thjesht një informacion që ke? A të pëlqen historitë për Jezusin? A të pëlqen shumë mirë që po, ka një Zot dhe ky Zoti që flitet këtu është shumë i mirë edhe unë jam dakord me këto që thuen këtu? Në qoftë se je në këtë situatë, unë do të të sfidoj që të hapësh zemrën tënde për mesazhin e vërtet që Jezusi po thot këtu. Ai është buka e jetës së përjetshme dhe vetëm përmes atij ne mund të kemi jetë përjetshme. Kështu që hape vërtet zemrën tënde për të, edhe pranoje si bukën e jetës. Do doja gjithashtu të shikoja, edhe besoj që Zoti më sfidon që mes atyre lutjeve që bëj, çdo ditë apo nuk e di sa herë i bëj, në javë apo kurdo, të shoh se mos janë të gjitha për çfarë vjen me Jezusin nga ana materiale dhe jo për vetë Jezusin. Sepse besoj që sfida ime e vërtet është edhe si për ne si kish, ka një mesazh të fortë në shumimin e bukëve. Jezusi u lut për bukën, u dha dishepujve dhe ata u dhanë njerëzve. Ishte njëherë një lypsar, edhe ky shkon tek një bukpjekës. Edhe shkon tek bukpjekësi, tani aty kishte shumë bukë dhe i thotë që ka mundësi të lutem çik bukë. Po i thotë ai, patjetër si jo, hajde, ne bukë kemi plot këtu. Edhe i tregon raftet, shifi sa bukë të ndryshme kemi, bukë të bardhë, të zezë, me fara pa fara, ashtu, kështu, gjermane, shqiptare, ç'a dush? Thotë ky po, s'ka gjë çik bukë deja. Jo, patjetër do t'ja bukë. Hajde shif brenda si e gatuam që të bindesh se sa e mirë e pastër, cilësore është. E shef, ky okay, shumë mirë, thot, po, çik bukë po pati mundësi. Thot, ky pa tjetër, hajde të tregoj dhe dhomën tjetër. Kemi një dhomë ku trajnojmë stafin, e japim frymëzime, njerëzit janë të trajnuar, të inspiruar për ta bërë punën dhe buka tjetër me të vërtetë cilësore. Okay, thot, ky po pak bukë desha unë, prap. Edhe ky thot, pa tjetër, shumë mirë, do t'ja bukë, hajde edhe këtej. Dhe ndërkohë që ky vazhdon bukë pjekësi nga ana tjetër, ky ikën ky lypsari dhe i thot, ku po vete? I ka thot kësë miku o reksi të ashe. Ne si kish flasim shumë për bukën, e flasim shumë për Krishtin, e flasim për Jezusin, flasim se sa i madh është Zoti, e tëra. Po, a ju shqen jeta i me vërtet njerëzit? A ju shqe jun me vërtet njerëzit me këtë bukë jetë? Apo vetëm u tregoj se sa e shishme dhe e mirë është këtë bukë? Shumë herë e kam pasur të vështirë dhe në rastin më të fundit që më ndodhi u kujtova që kur po flisa apo bisedoja me një person, edhe duke dëgjuar problemet dhe gjërat që ai po ndante me mua, u rëmbeva edhe u përfshiva shumë që sa shumë halle edhe gjërat që ka ky njeri, edhe tash Zoti duhet veproj me të vërtetë të zgjidhë hallet këti. Edhe harrova që nevoja e vërtetë e këtij personi ishte për bukën e jetës dhe që shpirti i tij të shpëtoi. Edhe pastaj problemet e tyrëshme fizike, të cilat kur nuk do kem fund për asnjërin nga ne. Edhe unë me të vërtetë jam i sfiduar që si shkoj në punë. Kur shkoj në punë, a shohin njerëzit një person që ka bukë jetë, ka këtë energji në veten e vet, në qenien e vet, apo është një si gjithë të tjerët që ankohet, shan, merret me thashëtheme, suksesin e vet arrin përmes asaj mënyre. Ka hallë, ankohet për atë, ankohet për këtë, është i demoralizuar, apo është një person që ka me të vërtetë bukën e jetës. Njerëzit që më rrethojnë më njohin, familja ime, sidomos njerëzit e afërm, kolegët, shokët, miqtë, çfarë shohin mua? A shohin një person që ha nga buka e jetës apo ha si gjithë të tjerë nga dyqani i lagjës, një bukë që s'të mban shumë gjallë? Edhe unë besoj që kjo është sfida jon, si kish, për të ushqyer vetë dhe për të ushqyer të tjerët me bukën e jetës. Edhe inkurajimi im i fundit është mos ki frikë të besosh Perëndin edhe kur rruga e tij duket shumë e vështirë. Shumë gjëra mund të duken të vështira, mund të duken sfida të mëdha, por jeni i sigurt që Krishti
është biri i Perëndis, është vetëm në mënyrë shpëtimi, edhe ai e tregoi dashurinë e tij në ne, për ne, duke dhënë jetën e vet në kryq. Mos ki frikë ta ndjekësh atë. Sa do i vështirë mund të duket shumë herë mesazhi, fjala, çfarë ai po të thret, bosh dhe ta ndjekësh, mos ki frikë, beso në Zotin. Sepse ai është e vërteta. Edhe ai është buka e jetës. Në lidhje me bukën, me qënëse kemi folur për bukën edhe për gjakun, gjithashtu ju e dini që ne si kish marim darkën e Zotit së bashku, edhe sot është java që ne do marim darkën e Zotit, edhe në lidhje me darkën e Zotit, duke folur gjithashtu që Jezus ju tha ju du të hani trupin tim edhe të pini gjakun tim, në shofin që pali në mëngjit e tjerë edhe pali ka folur, po do duhet lexoja shkurtimisht se çfarë Jezus i thot tek Luka 22. 22, 19 dhe 20. Pastaj mori bukën, falenderoi, e theu dhe ua dha atyre duke thënë: "Ky është trupi im që është dhënë për ju. Boni këtë në përkujtimin tim." Po kështu pas darkës mori kupën duke thënë: "Kjo kupë është beslidhja e re në gjakun tim që është derdhur për ju." Në vazhdimësi të gjithë këtyre gjërave që Jezu kishte mësuar, prapa ju thot dishepujve: "Kjo gjë që unë po boj për ju, ju duhet ta kujtoni edhe të kuptoni që me të vërtet trupi im është dhënë për ju. Edhe kjo është sakrifica, ashtu si ata ishin të mësuar që jepni sakrifica, qingja, thernin qingja dhe gjaku i qingjave derdhe se vetëm përmes gjakut vinte shlirimi, ai po ju thot, tani ju duhet të përkujtoni diçka tjetër, sepse beslidhja e re është përmes trupit tim edhe gjakut tim." Edhe ftesa e tij ishte për të gjithë. Dhe unë besoj që ne jemi të gjithë të ftuar për të marrë nga darka e Zotit, nga trupi i tij, edhe nga gjaku i tij. Por më së pari, ne duhet të pranojmë pa frikë edhe me besim që Jezusi është e vetmja mënyrë pajtimi me Perëndin. Edhe është e rëndësishme që me të vërtetë përpara se ne të marrim darkën, të hetojmë zemrën tonë. Edhe të shohim në zemrën tonë si po i afrohemi unë Jezusit. Si po shkojnë tek ai, a jam duke besuar me të vërtet në të, në veprën e ti, në jetën e ti, në sakrificën e ti, a është me të vërtet zemra ime duke kërkuar Jezusin, të përjetshmen, dhe jo gjërat e përkohshme që e rrethojnë atë? Unë do doja që ne të gjithë ta merrnim, por në qoftë se ti nuk je gati, nuk je aty, nuk e ke bërë këtë pranim në jetën tënde, më mirë mos e merr. Po unë do të nxisja që ky është momenti që pse jo, sot, ti, hapër zemrën tënde dhe për Zotin, edhe të pranosh, edhe të marrësh trupin e Krishtit dhe gjakun e ti, si e vetme mënyrë shlirimi dhe pajtimi me Perëndin. Le ta marrim së bashku, pastaj le të ulemi, edhe do lutemi edhe për ta marrë bukën dhe verën.
atë Perëndinë vim përpara Teje sot me mirënjohje dhe me falënderim, Zot, sepse tani, ashtu siç dishepujt, vetëm mbas sakrificës tonë e kuptuan vërtet se çfarë ti doje thoje, edhe ne tani e kuptojmë. Ne kuptojmë sakrificën tonë në kryq për jetën tona dhe e pranojmë si të vetmen mënyrë për të pajtuar me ty. Edhe ne duam e të vërtet që të jetojmë me ty, të pajtuar, Zot, në përjetësi. Edhe ne vim përpara Teje me falënderim për trupin tonë të dhënë në kryq për ne, edhe marrim të bukë me mirënjohje. Marrim me mirënjohje edhe të lutemi që me të vërtet ti të fokusosh sy tanë dhe zemrën tonë tek sakrifica jote e vërtet dhe të dhurata jote e vërtet, çlirimi nga mëkatet tona, edhe ne të jetojmë në këtë mirënjohje. Të falenderojmë, Zot, edhe ti mirënjohës, edhe marrim të bukë me mirënjohje. Faleminderit dhe për gjakun tonë, Jezus, që është me të vërtet beslidhja e re dhe beslidhja më e mirë dhe beslidhja e vetme që sjet çlirim dhe shpëtim nga mëkatet tona. Faleminderit për gjakun tonë që ti e dhe falas për ne. Edhe të lutemi me të vërtet që të jetojmë në këtë zemër mirënjohëse ndaj Teje çdo ditë, duke të besuar ty, duke besuar sakrificën tënde, edhe me të vërtet duke të ndjekur ty plot besim, pa më dyshje, edhe duke jetuar në adhurim ndaj Teje, Perëndi, për veprën tënde dhe për ato çfarë ti bore, edhe për ato çfarë ti do që të bosh përmes nesh. E marrim me mirënjohje këtë verë, Perëndi. Jesus, já corri no amor lá. Jesus, já corri no amor. Jesus, já corri. Jesus já cuiu, ma banu atli. Cuiti, já cuiu, unvi. Só tu amo pai, ia, pastro ia, iria, dima que falo tu. Jesus já.
ti já corri. Shumë vjeta, dhe ndoshta shumë për jush, shumë, shumë, shumë vite pa e kënduar, po unë sot gjersa po mendoja për mesajin që saj miri ndau, thash, ky tekst më pëlqen të ka shumë, sepse flet për mirënjohjen që i kemi ndaj Perëndis. Nuk pritet ti që të vi tek ti, por nga qelli zbrite si njeri. Nuk prite ti që unë të prisja ty, por ti qova zërin të më thiri. Të jam për erë mirë njohës ty, Zot, të jam për erë mirë njohës Krist. Qita, të jam për erë mirë njohës i Zot. Se erdhe ti më gjeshet, më shpëton, të jam për erë mirë njohës i Zot. Të jam për erë mirë njohës i Zot. Thank you.
t'i hirëshë. Bush ma zemrë, që vetë vetë unë të ty. A ti dashur, ma afro pra, zemrën ma pastro për ty. Sacrifício é por ti. Tempo perde da chuva. Sacrifício é por ti. Só te irá. Shma zemrën, që vetë vetën unë aty. A ti dashur, ma afro pran, zemrën ma pastro për ty. Sacrifício é por ti. Anila, a mund vish këtu? Anila ka diçka për të na thënë, një silajmërim edhe. Në fakt është lajmërim për mamat, po për gratë do thoja unë. Besoj keni parë këtë libër, nëse mund t'jetë lajmëruar erë tjetër, para këtu në kishë. Unë jam koordinatore e MOPS-it për Tiranën, edhe ishte një iniciative jona për ta marrë këtë libër edhe për ta përkthyer, për ta bërë në Shqip. Megjithëse dëshira ime është që nënat shqiptare që kanë shumë për të thënë, për rolin e tyre si nëna, si motra, si gra bashkëshorte, do të bëjnë një libër si ky. Edhe ky është një libër nga nënat për nënat, është në shitje për 300 lekë, vetëm për sot, meqense kemi shumë afër festa, do të jetë 250 lekë edhe unë do jem aty në fund. Nëse keni mundësi për ta bler, nëse jo, ju lutem flisni me mua, do kisha shumë dëshirë t'ja u bëja dhurat, se do doja që gjithë secila nga ju ta kishit. Unë sot isha e ftuar në një televizion për të folur për shërbesën MAPS, edhe pikërisht për këtë libër, edhe po mendoja, ndërkohë që po ja u bë reklam nënave të tjera, pse jo motrat e mia në kishë të mos e kem. Kështu që mos e humbisni rastin për ta marr, qoftë për veten tuaj, qoftë për ta bërë dhurat. Do lexoj vetëm një gjë shumë të shkurtër, që është në libër. Çdo fjalë është shkruar për ty, motër. Uroj që momentet që kalon në këtë libër të të japin një grush diamantesh të zhndritshëm. Aty ku një sekond më parë kishe
kishte vetëm një copur copë qymyri. Shpresoj të gjesh lirin për të marrë frymë më thellë dhe për të jetuar më e lirë se kur më parë. Dhe uroj që të shikosh lulëzimin tënd të fuqishëm. Tema e librit është tema e mopsit për si vjet dhe është një ftesë për të festuar, për të pushuar dhe për të vënë re mirësinë. Unë nuk po them që ky libër është Bibla, Jezusi është buka e jetës, por them që ky është një libër shumë i vlefshëm për të gjitha nënat dhe për të gjitha gratë. Dhe ju ftoj që ta merrni. Faleminderit. Mirë, letë ngrihemi, letë këndojmë si këngë të fundit. Vargje gjërë sa largohemi, që gjdo dit të mund të lavdrojmë emrin tënd, të jemi mirënjohës për gjërat që ti na jep, për gjërat që ti bën, për mbrojtjen tënde ndaj familjeve tona, Perëndinë të jemi shumë mirënjohës. Lutem, na udhëq, na beko, gjërë sa largohemi. Në emrin tënd, lutemi. Amen. Shihemi të shtunën që vjen, i lutem ju vajza dhe gra, duhet merrni nga një lule gjersa largoheni. Mirë.